Mi ramë sot në parlament, pas vendimit të opozitës që ka dalë nga parlamenti, që nuk do të shkojnë në zgjedhje. Rama nëmëron në kodin penal, parashtrona i, për burgun që do të kryen njëzit nëse shkojnë në zgjedhje. Të sjetë opozita thot që nuk do t'i lejoj Bushat. Rama të regoj kodin penalet. Po, ishte një shantazh i hapur. Po, çfar ka interesante në këtë shantazh? Për çdo njeri që e shef i qetë. Do me thënë, këtu ose kemi të bëjmë me njeri të çmendur, ose kemi të bëjmë me njeri që atëri ka kapur gjithë levat e pushtetit. Pse e them këtë? Se shikon një retorikën e Ramës, thotë. Shkon deri në 7 vjetë burg, po bëm bashkëpunim. Po ka shqiptar të çmendur që mund të shkoj dhe të bëj 7 vjetë burg për pushtetin e Lulit. Po mirë, mo zotri, për Luli nuk i bën. Po pse u gjetë kanë shqiptarë që janë të gatshëm të hanë 7 vjetë burg për ty, kur Dako vjedh, kur ata shpikin çamë në dimbër, që janë vjedhje masive që i kanë parë gjithë shqiptarët. Pra ndaj them, këtu o kemi të bëjmë njerit smur, që ka atë paranojën ose paragjykimin që për mua njerëzit dhe ja vlejnë të bëjmë burg. Po pra atë legenin Luli nuk ja vlejnë të bëjmë burg. Ose pasaj është tjetra. Luli është në opozit dhe provo dhe për Lulin apo po prisha kutim për Lulin përfundon burg, kurse po vo dhe për Ramën, ngrihesh në përgjegjësi. Shpjegim tjetër unë kësaj nuk i gjej, sa i Chelsea ajo frazë. Nga, burg për Lulin do bëjnë ta? Po pse që nga në gatë që më bëjmë burg për Ramën ata? Mos është burë më i mirë, apo mos i paguan më shumë. E ashtë e bëjnë. Ne kemi raste flagrante që kanë ndodhur. Alizoti vendosi të bëjnë një vit burë për të shpëtuar Ramën. Se beson të i do të mirë. Jo, e beson të dhe pranoj. Fakt, një dyta. Mori lek të burgut për adhën. Se Gjiknuri pranoj të vidh të transferon të lekët nga Shqipëria në Delaware. Aj, nuk e mendoj që mund të bëjnë burë për atë që ka bërë? Se pranoja e të bënde për Edi Ramën, sa i për Edi Ramën për bënde? Për që Edi Ramën më shtë të mbanë të pushtetin. E në fakt... Koncesione që bënë aji për qërë ministrë, bënë një koncesion. Një sekund. Këta të tjere... Po flasin për koncesionja, po flasin për një vjedhje që ishte qarë që ishte vjedhje. Po pra, aji është koncesion që bënë me detyrën Damjan Gjiknuri, që thotë unë jam ministrë, do marë pjesën time, do kemë përfitimet e mia, dhe do bëjt e një gjë jashtëlishme që i intereson shefit tim ose miku të shefit tim. Pra është një koncesion, është një përfitim shumë i madh për cilën ai sakrifikon. Atër, kërcënimi që bëri Edi Rama, tha që ka budallëj në Shqipëri që të bëjmë burg për Kryetarin e Bashkisë, në njëta që vlenë, është e njëta logjikë. E ka për ata që kanë bërë në fakt, se ka njerëz që shkojnë protesta aty, godasin policinë e futën në burg. Këta protestuesit nuk është e bëve... Dhe kanë bërë, dhe Rama e fut kod, do më thënë, se ata kanë bërë. Më farë se të ndërprefa. Jo, po është e njëta gjë, po flasim për të njëjtën. Jo, keni protestues që kanë bërë. Që kanë darë në protest, janë protestuës që kanë besim të Partia Demokratike, kanë ndajnë të njëjtën ide me drejtuesit edhe me liderin e Partisë Demokratike, janë të gatshëm dhe burë, normale që e dinë. E dinë që nëse ti vetëm protest, dhe protest tonë mund të përfundosh dhe burë. Po dhe unë e di që mund të përfundoj në burë, për atë që kam bërë, për denoncimet që kam bërë. Dhe mund të shpikin në gjithë. Dhe kemi një deputet tjetër, Saljani që është në etim. Dhe mund të përfundojmë burg. Dhe ne jemi gjithë të vedishëm për të gjithë, por nuk e bëjmë për Lulzim Bashën. Kjo është reziku, kuptohet që, po ka diferenca ashtu. Që unë e bëj, sepse duat, se besoj në diçka dhe duat luftoj korupcionin, duat luftoj pa drejtësit. Gjiknuria bënë se duat pasurohet, dhe duat mbaj pushtetin. Tania ishte i qartë në atë që thoshte. Më thëmë në vitet shantashtë, po ju tani, zoti Sheaj, si do t'i ndaloni këto zgjedhje? Se i thotë mund të qojnë burë. Atër, si do t'i ndalojmë zgjedhje? Por e kini menduar, apo e shikoni si datë të largët e... Jorja, nuk është e... Atër, digjamë. Si ndalojnë këto zgjedhje? Zgjedhje ndalojnë me ju thatë, sa po thatë për protestat, ka për shkallëzim në rritje apo në rënje? Nuk i ndalojnë do të. Ako, është me dimi ti, nuk se më duke në një gjërë, nuk se do marë si referim. Do më thënë edhe njërë që vinë nga anë juaj, thonë... Që vinë nga anë jonë... Që nga ande vjenë si partia i, dhe thotë nuk i ndalën. Zhjetë të bëndë. Atërë,
Po flisim për përshkallëzimin e protestave. Protestat janë në rritje, janë në rënje. Ju folët, diskutuat, odhë i propozimin, tha, jo pëse nuk blokoni rrugën për ku ka vilën Rama, apo pëse nuk blokoni, pëse nuk vilën progres. Tani, këto janë gjëra që janë diskutuar për nda Partisë Demokratike, edhe mund të ndodhin nesër. Shqy që protestat, ne imi një val protestash. Ne po bëjmë protestat. Opozitës... Mos vini se sot vërtet kjo se në mordë në qafë ne, se nuk vim do të asnen në punë këtu. Po juve do ju lejojmë të kaloni. Te surelit. Ju do ju lejojmë të kaloni. Kështu që protestat, opozita tani në kushtet që jemi, ne kemi zgjedhur të dalim nga instituciona. Kemi zgjedhur të dalim nga parlamenti, vetëm protestat në kam betu. Kështu që normal do vazhdojmë me protesta. Juve rrug tjetër nuk kini, si ajo që kemi të reguar që në luftë, pyetja, ja keni në një shtek, asin shtek tjetër s'kini. Ju këtë shtekini. Tani, pyetja ime ishte me të drejtë. Ore, keni biseduar në njërë, si do të ndaloni dhe një konkretisht? Gjeve, këtë po të pyesën të. Ti se kem duke të prijë. Jo, unë e kam, asë të tërë, gjo. E ke? Apo së tregojnë të aktivit? Ne synojmë që në përmjet protestave të dëtërojmë me dirame në këtë japit dërëshë. Jo, po kjo. Në përmjet protestave, në përmjet mosbindjes qytetare, civile, të dëtërojmë me dirame që të japit dërëshë. Tani, Murati, ju e dëgjuat, Zotin Rama, i tha, burgu ju pretë. Tani, si e mendojnë këtë, si do të ndalojnë këta? Rama, tash i du të themi, ka një avantaj që faktori ndërkombëtar ka vendosur që ndroj indiferent dhe tani për krizën politike ose në ngërçin që po kalon, për mua është krizë plot politike. Nuk e di nëse... Jo indiferent. Po thuaj se, po, jam dakord. Po, dhe nuk e di nëse do të vazhdoj të mbajt njëtin qëndrim, pra përfaqësues e faktori ndërkombëtar edhe me afrime datës zgjedhjeve. E dyshoj këtë, besoj që me afrime 30 qershorit dhe me tensionimin ose për shkallëzimin ndoshta real të situatës, besoj që mund të kemi një investim për uljen e palëve në tryezë. Por nëse faktori ndërkombëtar mban qëndrim të tillë, pra që i thotë opozitës që respektojnë institucionet dhe kaq, pra nuk hyn të negocioj, unë mendoj që edhe Zoti Rama nuk do të rriqet nga iniciativa ti. Problemi, unë nuk e shoh te Rama vetvete, sepse në përgjithësi ai që ka pushtet tenton ta abuzoj me të, po tjetë autoritar, tjetë autokrat, po doni. Problemi në këtë vënd, që unë e identifikoj si problemi kërësor, është mungesa institucionave drejtësis dhe atrofizimi i plot institucionave drejtësis, mos funksionimi i prokuris dhe gjukatave. Nëse do kishin prokuris dhe gjukata, shumë nga ata individ, nga ata pushtetarë që përmëndën shpesh në këtë trujez si blerës të votave, do të ishin prapahekurave. Dhe nëse do të ishin prapahekurave, edhe majoranca, do të kishte më të thjesht, po themi, për të menaxhuar situatën, për të menaxhuar krizën, sepse fundit mos harrojmë, nga zgjedhjet e vitit 2017, kanë kaluar më pak se 2 vite, dhe hendeku i votave midis Partisë Socialiste dhe Partisë Demokratike është 300.000 vota, dhe nuk janë pak. Pra edhe Ilir Ramën që ne stigmatizojmë si diktatore, autokrate, qatë doni, mund të shajmë, a i ka 300.000 vota më shumë se sa Partia Demokratike. Kështu që ka nevoj edhe për një loj reflektimi, po themi. Nuk është për shumë të demonizojmë njërin dhe themi që po të vi këtë tjetëri, atëre gjithë shka të zhjithë. Shqipëderja votës është një infekcion që ka 30 vjetë, më diçka më pak të 30 vjetë që jetë të në Shqipëri. Gjede 2017 se ka fejnë. Që funksionë? Që para 2 vjetë është, tani dorë në seancën gjyqësore dhe Safet Bajri në intervjisë për kolegun Artan Hoxha, kam thënë që pak vite më parë ne kemi qënë djathas, kemi qënë të afërt me Partinë Demokratike. Kjo fillon në STS-me, e li fillon në 97. Problemi, pra ndaj po thënë, në qofë se këtë do funksionojnë, dhe mëkati kërësori, faktori në rëntarë, nuk është se po mbron Edi Rama, ose po njështë, është se nuk i bën presion institucionale. Gjera shumë të rëndësishme, se vetë komunitetin nërkomtar, Zoti Muradi duke që ka problemet e veta. Pa tjetër. Brënda vetës. Dhe, ndoshtë nuk e ka fare në diskutim Shqiprinë, se tani nuk diskutohet 30 vjetë në cilin vend Balkanit. Në flasim për përfajsusit që janë këtu. Në cilin vend Balkanit, ne themi autokratë ky Recep Tayyip Erdogan. Ja, e umbi Istanbulin. Përsa vota e umbi? Përsa vota e unë Bistambullin? 24.000, qytetin më të madhë. Po të donë të e vithë, nuk e vodhë. Pra, kjo është i vetëmi vend në rajon,
ku vota nuk numërohet. Po këtu duhet ndaluar vjetë. Duhet ndaluar nga të dy palët, nga të gjitha palët. Unë më katë kryesor të faktorit ndërkombëtar, nuk ka diferencën për krizën. Quaj sepse faktori ndërkombëtar i ka dhënë iluzionin këtij populli edhe neve ose të paktën mua, që me reformën drejtësi, kjo reformë drejtësi do prodhoi drejtësi. Fatkeqësisht ka ndodhur e kundërta. Ktu drejtësia vetvete është sakrifikuar në altarin e reformës në drejtësi. Dhe nëse, prandaj më lejo ta mbyll, nëse do funksionojnë institucionet, prokuroria, gjykata, të gjithë ata pushtetar, kryetar bashkie dhe kriminale do ishin pas hekurave, edhe kriza do ishte më e butë, më. Ktu është drama. Pjesë e muzeut dramës. Atëre. Zoti Bushati, mua më duket sikur Edi Rama vet nuk do që të shkojë në zgjedhje pa opozitën. Pavarësisht nga retorika e ashpër, sot, dje, që ai po përdoret gjitha, sigurisht këto janë taktikat që do t'i përdorë çdo politikan, por duket që ai vetë nuk dëshiron të shkojë në zgjedhje pa opozitën. E kini ju këtë ide apo është një perceptim i gabuar imi? Unë mendoj se është i dënuar të shkojë dhe nuk ka rrugë tjetër. Sepse alternativa që është lënë është ose i këti, ose futu vetëm zgjedhje. E mund të rikthehet ai me vota. Të kytë ty në proces, Edi Rama, si do i për tjetë demokratike, se ne nuk kemi thënë tani, se sondajet janë që i lezojnë vetëm këta, e kupton. E tyre, ne nuk e dim, mund të fitoj për tjetë socialiste prapë nesër. Në zgjedhje të reja, duke reguluar sistemin, fitoj për tjetë socialiste. Në qëse ka një logik formula opozitës, nuk është një formulë që të bëhet një kryeministër tranzitor për 20 ditë apo për 40 ditë sa bën fushata dhe të mbaroj fushata dhe të kthehet prapë Rama kryeministër. Pra, është një largim i Ramës dhe një qeverisje e gjatë neutrale. Pra, do të thotë që Rama të humbasi pushtetin. Midis dy alternativave, të lërë kolltukun, të lërë ato grabitjet skandaloze që po pregatit mbledhi gjithë trojet e bregdetit dhe t'i shpërndaj vetë. Dhe ujnë do të marrë. Dhe të futet vetëm zgjedhje, Rama që lexojmë ne i këtyre 6 vjetëve zgjedh këtë të dytën. Pa dyshim që nuk do e zgjidhte me qef, pa dyshim që do bënte një pakt tjetër si para 2 vjetëve me Bashën, po të kishte mundësi. Pra, nuk është se i pret me ngadhnjim hyrjen vetën zgjedh. Po përball dy alternativave, ti bëj vetëm apo t'ik i vetë, zgjedh këtë të parë. Zgjedh zgjedhjet. Zgjedh zgjedhjet vetëm Partisë Socialiste në 61. Atëherë unë po shtroj një pyetje, zoti Bushati, që fijoni ju dhe të ftuarit e tjerë, a janë të mundura zgjedhjet pa opozitën, se tani ju e patë si qeshte sot opozita që ka marrë Edi Rama aty, ose me që opozitë mund të fabrikoj e i. A mundet të ketë? Në skemën time janë. Në skemën time janë të mundura zgjedhjet pa opozitën. Sepse, këtu edhe kure kishim opozitën, edhe kure kishim parlament. Po shërbente si fasada jo. Kemi marrë një shëmbull që është bërë bozë tani, ligjin për teatri. Pa i shkel kushtetutën, nuk pyet për ligjin, e bën si doj, thot këti fushës më kale mun zemër, këti do t'ja japë. Pra, në këtë kuptim, ky lloj regjimi që funksionon në këtë mënyrë, pse mos shkoj dhe në zgjedhje pa opozitë? Mentaliteti i këti, ky është, do me thënë, fajna e kanë holandezët, fajna e kanë kazanët, fajna e ka opozita, e drejta është gjithmonë me ne. Dhe njeri që ka këtë lloj mentaliteti, ose një grupim njerëzi që ka këtë lloj mentaliteti, nuk i duket në i mëkati madhë edhe të bëj garë me Rudina Ajdarin, e kupton? A i bënte sot si kur kishte opozitare Rudinë dhe shkëmbenin një dialog atje që ishte për të qeshur. Do me thënë, në qofë se mbani mënd Edi Ramën që ne kemi njohur kur është marrë me shtyp, do ishte njeriu i parë që do i kishte kthyer në sarkazëm atë që ndodhi sot në parlament. Ai ishte aq në hall sa mundohet të na shesi sikur ka një opozitë përball dhe sikur përleshet me Myslymin dhe me Rudinën, e kupton? Është për të qartë. Qesharak. Kështu që kur arrin të bëj këtë, nuk ka pse mos bëj dha tjetër. Ty dhe ti marrë 61 bashkë. Sa është bërë personazhi vetes, do thoshë Bushati.
është bërë personazhi i vetë, si atyre që dëshkuan dhe për veten e vetë. Unë mendoj që Rama mund të bënte dalin në zgjedhje pa opozitën edhe në 2017. Po të mos kishte një presion të fort ndërkombëtar që opozita të futej në zgjedhje, Rama ishte gati të futej në zgjedhje edhe pa opozitën. Problemi Ramës kishte ishin dy atëherë, ishte presioni ndërkombëtar, por edhe presioni i LSI-s dhe i PDU-s, nëse marrim ta lat vetvet, të cilët nuk pranonin të futeshin në zgjedhje pa opozitën. Nëse ata do të futeshin në zgjedhje, besoj që ai do e bënte atë. Dhe gjithë problemi i Ramës nuk është problemi se tek funksionimi i shtetit demokratik, pra i një shteti ku ekziston opozita. Problemi i tij është pikërisht ky, kontrolli ndërkombëtar kryesisht, sepse kontrollin brenda Shqipërisë ai nuk e konsideron, nuk ekziston pothuajse dhe kontrolli ndërkombëtar është ai që e bën. Sot i ndërkombëtarët ton e trajtojnë Ramën ashtu siç trajtonin Chavezin 2008-ën, që ne do i njohim zgjedhjet edhe pa opozitën. Dhe mjafton të futesh në ca parti fiktive, siç u futën në njësoj si Venezuela e Chavezit, kur zgjedhjet e para, kur u futën disa parti opozitare fiktive, morën disa deputet, atë ishin zgjedhjet përgjithshme, dhe ai ndjenjë në pushtet me pushtet absolut. Dhe pastaj Chavezi pas disa vitesh u shndruan problemin e perëndimit. Bashkimi Evropian dhe Shtetet Bashkuara me vëzhgusit e tyre në zgjedhje, ja njohën zgjedhjet si zgjedhje të lira. E njëta gjë mund ndodhë në Shqipëri me Edi Ramën dhe pas disa vitesh derisa ky të shndërrohet në një problem të perëndimit. Pra, ky problemin e ka vetëm me këtë, me presionin ndërkombëtar. Nëse presioni ndërkombëtar nuk i bëhet dhe presioni i brendshëm nuk bëhet aq i fuqishëm sa ta pengoj, atëherë kjo do të ndodhë. Ky vazhdon thoj dhe kjo do të ndodhë dhe ai do të qeverisë deri në momentin që presioni i brendshëm ose presioni ndërkombëtar ose të dyja këto do të detyrojnë të realizojnë. Kështu që për mendim për Ramën, pra, zgjedhjet do bëhen kështu me këto parti. Ideja është që Rama me forcë nuk e ka këtë idenë që era erës më ngasmon mua. Më vjen ideja që ai vet nuk do ta bëjë. Mendimi tim ai është i vendosur të shkojë në zgjedhje dhe është komod. Pra është i vendosur dhe komod. Ne kemi parë që thotë më në fund do marrim bashkitë dhe do i qeverisim ne. Regjia sinkronin 2.